Mysafiri i radhës në Fol Shqip Show për sonde është Faton Krasniqi, një alpinist i suksesshëm në Zvicër që ka arritur majat, ha? Shumë maja. Majat e Alpeve në Zvicër, po se po, gjithandej. Bashkë me shokun e tij. Sonte, përveç se është alpinist i suksesshëm, është edhe artist, edhe këngëtar. Do ta promovoj një këngë sonte të tij të re në Fol Shqip Show sonte. E ftoj me duartrokitje, unë big up Faton Krasniqi! Mirë se erdhe në Fol Shqip Show. Mirë se ju gjeta, faleminderit për Faton, ftesën. Mirë se erdhe në Fol Shqip Show, Mirë kënaqësi se që ju të kemi në gjeta. studio. Kënaqësi edhe nga ana ime. A i lodh? Jo, Si ke kalu? Mirë, A i të faleminderit. mujtë mi marrë ato maloret? Po. Vështirë? Pa ka edhe sfida ka. A jeni më po të fortit apo ka më të fortë se ju? Jo, mër, jo, ka që jo. Ka më të fortë. Ka Flas të që- shqiptarët, a nuk po Po, flas. po, ka. Të shqiptarët? Jo, na nuk jemi për të fortë. A si je më i fortë ja? Jo, Po ja. pse është më i fortë? Unë më të fortin e më lypi me postu. As nuk kemi qef me kon. A s'ke qef me Ja. kanë më i fortë ja? Ja. Kush është më i forti prej shqiptarëve këtu që ka arrit kulmin tash, a di e gjë? Po për alpinistëve që Për alpinistëve po flas. I njoh unë edhe që ku t'ja përmend emrin e tina, që unë në kam është Abdurrahim Abdushi. Abdurrahim Abdushi. Po, është, do me thonë, në dyjat edhe në pjesën e, është tamam profesional. E çka ka bën Abdurrahimi më shumë se sa ti edhe si e harrova Të grupi Pa, yt. Grupi jot, si e ka emrin shoku jem atë, e harrova. Nuk, Imeri. Imeri. Na jemi Imer, të përshëndes. një grup alpinist. Do më thonë jemi katëshë që funksionojmë së bashku. Në grup marrin pjesë Kujtim Krekaj, Haqif Maloku edhe Imer Islami. A, dhe Imer Islami, po Imerin e njoh edhe ashtu. A ka mundësi me tregu diçka të asaj kohës përpara apo jo? Po. A mundemi me fol? Po, problem. Kujtim? Po, Kujtim Krekaj. Kraka. Po. A është mirë me shnet tash? Po, ka marrë veten, është, do më thonë, Kujtimi ka pas një aksident, jo të lehtë, ka nisë me marrë veten, mirë është, ki shumë të fala pej, Edhe unë du me i bo të fala direkt prej ekranit tash. Pej Kujte, me të thonë drejtën, aksidenti tina na ka Trondit. Na ka trondit, na ka pre krah e zemër, se ata e kem pas motorin e grupit. Ka qenë një djalë si janë të rrallë njerëzit si kur Kujta. Po i dëshirojmë shëndet. Kujtim, ke shumë fala prej meje, kam dasht me ardh, mu pa me ty, me të pa, su bon punë, sepse jo, ka qenë situata vështirë shëndetësore e Kujtimit në ato kohë. Kam dëshirë me të pa një ditë, me pi një kafe me ty, me të uru çdo gjë të mirë në jetë ty dhe familjes tënde. Më ka ardhur shumë keq për rastin tënd, për ndryshe po e ndaj me shikuesit Kujtim Kraka, nga Gjakova. Kujtim Kraka, po. Firaja e Gjakovës. Nga Gjakova, po. Ne kemi bërë një emision para 6-7 muajve, 8? Jo, një vit e ka Një vit, tash. po. Para një viti kemi bërë një emision bashkë me Fatonin, bashkë me Imer Islamin, bashkë me Kujtim Krakën. Kanë qenë të tre tulur këtu dhe e kemi realizuar intervistën me ta, një intervistë fantastike, e kam edhe një video në telefon që e kam bërë gjatë xhirimit live dhe e kemi nxjerrë promon, siç e nxjerrim çdo javë ditë të martë promon e emisionit dhe ditën e enjte më duket ka qenë Tamam. Masi e kemi nxjerrë promon edhe e kemi shfaq në Radio Televizionin 21 dhe në gjitha platformat tona rrjetet sociale. Më merr Fatoni në telefon, ta themi Faton duke qarë si fëmijë. Fatoni është edhe i ndjeshëm, edhe Imeri po ashtu që e kanë pas një shok si vëlla dhe merr në telefon duke qarë si fëmijë, Altin, të lutna mos e transmetoj emisionin sepse Kujtimi ka pësu një aksident të rëndë dhe jam detyruar mos ta transmetoj. Kështu që do të thotë, Fatoni është për herë të dytë në Fol Shqip Show, për herë të parë transmetohet sonte, po për herë të dytë në këtë studio. Kështu që Kujtim, shumë fala, shumë shëndet ty dhe familjes tënde, inshallah je mirë dhe Zoti të rujt gjithmonë. Faton, Na trego tashi çfarë ke bërë këto kohët e fundit tash një vit. Po për ndryshe na jemi një grup alpinist, domethonë unë jam Faton Krasniqi, vi nga komuna e Pejës, ë Dukagjinas me rranje me degë, si, si e thomë. E, Pej vitit 2011 veproj e jetoj në Zvicër, Prej 11-ës, a? pej 2011-ës, Po. po. E, domethonë, që nga pandemia e të mas, e, merrem me alpinizëm. Se para pandemie kem dalë, kem ecë, kem, se pasi si vi edhe prej një regioni ku jetojmë në male, domethonë, Peja, po, Rugova. Peja, Rugova, absolutisht. Deçani është, Po. domethonë, ma e pasnja në Kosovë me Alpe. Edhe pej vitit 2020, domethonë me fillimin e pandemisë, kemi fillu në hiking me një grup shokësh, jemi kun në hiking jemi kun një grup i madh. Mirë po tani dëshira pak e tu pa e, kemi fillu me Alpe, domethonë pej hikingit kem kalua, domethonë në Alpe, si i thirrin këtu Hochtour. Edhe është nashta e veçantë, sepse grupi i alpinistëve tanë, domethonë Shqiponja thirrëm, e, krejt çka e kemi bu, e kemi bu me mundësi të tana, domethonë edhe financiare, po edhe teknike. Kemi arrit mi kap disa prej maleve ma interesante në Zvicër, domethonë mbi 4000 metra si janë. Kemi arrit me e kap Dufourspitz-in, e cila është maja ma e lartë në Zvicër, me 4634 metra. Kemi arrit me e kap Domin, e, po bjeshkt i kanë disa rrugë për ngjitje, domethonë disa rrugë për ngjitje, edhe Domin, Domi është po ashtu mal komplet në Zvicër, është me lartësi 4545 metra, është Domin e kemi ngjit, e kom ngjit dy herë unë, një herë e kom ngjit me Kujtimin, një herë e kom ngjit me Ymerin, pasi që s'kem mujt tret për një herë, për punë të rrethanave. E, e kemi ngjit dy herë, e kemi ngjit ka ana Festgrat, domethonë, e, është e ngjesin veç profesionistat. Mirë, por na nuk jem në atë nivel të profesionistave, po kem fitu përvojë të madhe. Edhe kemi dikun afër 20 maleve që i kemi kap e, për mi 4000 metra. Janë Për mi 4000 metra. Po, afër 20 maleve. Ndër to është Dufourspitz-i maja më e nalta në Zvicër, është e dyta në Evropë, në Evropën e perëndimore, Okej. domethonë mas Mont Blancit. Okej. Mirë, po vështirësia e Dufourspitzit për ngjitje me Mont Blanc ka dallim të madh. A, shumë e Se madh. Dufourspitzi është shumë më e zëshme me ngjit, më sfiduese. Okej, e tash ai Abdullahu që më the ti, Abdurrahim Abdurrahimi. Abdushi. Çka ka bo Abdurrahimi më shumë se sa ju? Pa, Që është më i suksesshëm, diç po du me ditë. Ai pitan tjerave ai bën edhe me matje fizike ngjitjet. Okej. Është shumë i fortë. Është shumë i fortë, a? Po, është shumë i fortë. Unë nuk ta përmend emrin e tij, na çuna çuna në kom. Bravo çuna. Kom muhabet shumë të mirë me ta, Bravo. është shumë i madh, Bravo. edhe është shumë tamam se ti çdo profesion arrihet. Bravo. Veç don përkushtim. Mirë po njerëzoren nuk mundesh me arrit kurr. E, Abdurrahim Abdushi për tana tjerëve është edhe shumë shumë njerëzor. Mm -hmm, e cilin e përshëndesim, e, kemi respekt. Edhe unë e përshëndes Abdurrahimin edhe kemi je i ftuar në emision i nderuar. Kemi respekt madh. E, e pyetje. Po. A është e vështirë një njeri që ka probleme a me zemër, a me mushkri, me dal në në këto Alpe dhe a është i rrezikuar me frymëmarrje persona që kanë probleme me shëndetin? Po zakonisht to bjeshkt e larta shka janë, domethonë në këto e lypin edhe aklimatizimin. Duhet me pas e, aklimatizim. Domethonë zakonisht duhet me pas, e marr shembull malin në Dufourspitz ku e kemi ngjit me Imerin, e nuk kemi qenë të aklimatizu mirë edhe na ka mundu shumë. Sidomos mu më ka mundu shumë. E, se na kemi shkue në 2 ora mas dite në Bujtinën Monte Rosa Hütte, ajo është në 2800 metra, edhe pej, domethonë pej 2 ore mas dite, në 2 të mëngjesit jemi çu për me vazhdu përpjet, ajo domethonë ka e, është dallimi i madh, se ajo është. 4634 metra, Bujtina është në 2800 metra, edhe nuk ka mjaftu aklimatizimi tamon, e na ka mundu shumë. Mm -hmm. e, po, kush ka problem me zemër e me mushkni, janë, domethonë se kur të hypsh përmi 3000 metra të mas, atëherë është ajri krejt tjetër. Është tjetër ajër. A, a përdorni oksigjen? Jo, jo, dej tashti nuk, po nuk janë edhe malet larta si për me përdorë oksigjen. Tash para pak kohë, pandemia tash u kon para pak vite, e po. ki fillu për herë të parë mu marrë me hiking, edhe mbrenda pak kohë e keni, domethonë jeni ngjitë po, në kemi 20 maja. Ke, ke, kemi avancu shumë shpejt. Po. Na, sidomos e Kujtimi, është i lemi rritun në Gjeravicë, se Kujtimi është junikas. Domethonë maja e Gjeravicës është në Junik. E, edhe Imeri që ashtu është i Dukagjinit. Domethonë, na vim prej një regioni ku jemi, nuk u kun, e kem pas bjeshkën pasion gjithherë. Po këtu kem, ku kemi ardhë në Zvicër, domethonë, ku kemi fillu në Zvicër, kemi fillu me hiking, po tani dëshira për me i pa Alpet, me i me sprovu vetën, besa ka njëherë, e, kemi hynë tamam në Alpe, domethonë Hochtour si, si thirren këta, udhëheqës të grupit e kemi e, Ymerin, Ymeri është shumë i përgatitun, domethonë e ka hin i analizon ngjitjet tepër mirë, edhe është shumë i kujdesshëm. Kom lexu që ju nuk nuk punoni me guide, domethonë me një njeri që ju ndihmon jo, juve. Jo, po për qëta, për qëta jemi ndoshta, ndoshta se na krejt çka kem bo, kem bo prej vetit. Mm. Domethonë edhe unën financiare, se Alpet janë të kushtueshme, mm -hmm. po edhe unën financiare, edhe unën teknike, krejt çka kem bo, e kem bo vet. Domethonë e kem kap Dufershpicin vet, Domin e kem kap vet, Matterhornin e kem kap vet, Matterhornin e kemi kap me Kujtim Krrekin, unë Kujtim Krreki, në vitin 2022, domethonë edhe ka qenë viti ma i vështirë në histori të Matterhornit, ku e kemi kap në atë vit. Për ata që s'e din Matterhorni është më doket prej majeve ma të rrezikshëm në Zvicër. Kjo është fakt. Po, domethonë mas Shreghornit, mm -hmm. Shreghorni është maja ma e vështirë të cilën e kemi në plan. E, mas Shreghornit, mm -hmm. kuptohet është Eiger Nordwand, po ajo është i nivel tjetër, domethonë ajo është për alpinistë po. tjerë, po mas Nordwandit, Eiger Nordwand, është Shreghorni edhe Matterhorni, të janë dy... Po. Faton, a ke pas të ftohtë këtu te kjo fotografi që je disa metra... Po, këtu jemi në Alphubel. Po. Alphubel është një mal 4206 metra. 4206 metra. Po, e ka qenë, këtu kanë qenë, këtu. Po, domethonë që ky ka qenë viti, ky para dy viteve, këtu është, domethonë, çdo maje e ka një kryq. Mm -hmm. E që ky kryq është dikun përmi 6 metra. Para dy viteve këtu kryqi u kon komplet i mlumë në borë. Në borë. Ka pas borë ma, ma shumë se 6 metra. Qa thua? E po, e dy vite për mas e ka pas, domethonë, shkrimje të madhe për shkak temperaturave. E, pikërisht o kon edhe ky viti ku e kem kap në qëtë vit e kem kap Matterhornin, po, domethonë po. mas dy javë mas këtu e kemi kap. A s'ke pas ftohtë kështu? Jo, kon nxehtë këtu. Nxehtë ka qenë po, këtu? Po. Lart? Po. Okej. Okay. Kështu ke dalë ti me me, me rroba shkurtë? Jo, e, se Apo bjeshka, bjeshka, bjeshka nuk nuk Flamurin e UÇK-s e, e po jemi në çdo në çdo maje që e delni që arrini sukses e nxjerrni. Po, domethonë çdo maje interesante si e bojmë, e ngjesim, i japim një imazh të mirë edhe vendit, domethonë edhe Shqipnisë edhe Kosovës, për shkak se jemi shumë pak të njohur në, mm -hmm. në këtë në këtë sport, mm -hmm. edhe është një imazh shumë i mirë si i bojmë i bojmë vendit. Domethonë flamurin kombëtar me tri shkronja të arta, të shejta. Të shejta. Të UÇK-s i kemi çdo herë me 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 në zemër, po, edhe me vete. Çdo herë me vete, në çdo maje i Bravo. i, i ngris. Qysh reagon komuniteti zviceran ndaj juve si grup alpiniste? Po kanë respekt të veçantë. A din se këtu çdo kush, domethonë, alpinistat zviceranë si merren me Alpe, i njohin Alpet edhe i dinë vështirësitë e tyne. Edhe ata, bile bile jemi te komuniteti zviceran jemi shumë të njofne. Jemi shumë të njofne për shkak se i kemi grupet në Facebook, në rrjete sociale ku e, shpërndajmë, shkëmbejmë foto, shkëmbejmë male, e kanë një respekt të veçantë për neve. Mirë po, është, domethonë, për zakonisht ku bojmë bjeshkë të nalta nëpër bujtina, e, është me të thonë drejtën diçka dhe prej tyne e re, se ka shumë pak si e, jemi konë shumë pak njoft në këtë në këtë në këtë sport. Mm -hmm. E si përgatitni ju për me ngjit një maje? A, a ka shumë kohë për me përgatit me vendosë se ka me cilën rrugë me marrë? Po zakonisht, zakonisht e, ku ti bojmë planet, ku ti bojmë planet, e, e përcaktojmë cilën anë dojmë me dojmë me ngjit edhe tani në kombinim grupi së bashku, do të thonë Kujtimi, Haqifi, Ymeri, e koordinohem së bashku të gjithë edhe provojmë me ngjit. Nuk ka mal të vështirë ose nuk ka alpe të vështira, po gjithmonë ka kohë të keqe. Do më thonë, koha o faktori numër një në Alpe. Ka male shumë të lehta si janë për mu ngjit, po këto moti i keq, koha e keqe e vështirëson ngjitjen. Ose ka Alpe shumë të vështira për shembull mu ngjit, po këto është moti i mirë e lehtëson ngjitjen. E lehtëson ngjitjen. Po. Sa herë në muajt apo në vit apo ku sa herë në vit e, ngjitni malor, Alpe? Po zakonisht a di po flasim kështu sa ka qenë kujta me neve, mm -hmm. do më thonë s'paku tri herë në mujt, Tre herë në mujt. tri herë në mujt kem dalë. Wow. Jemi konë shumë aktiv. E, mas si ka ndodhur aksidenti i kujtëse të mas, do më thonë shumë pak kemi dalë. Bile bile një mal se e kemi pas në projekt ka herë, është Jungfrau, është njëni pi maleve ma të vështira, është 4158 metra, është në kantonin e Bernit, do më thonë është ball për ball me Mönch. Mönchin e kem bo bashku në kujtimi edhe Imeri. E vitin e kaluar kemi ngjit edhe me Imerin edhe Jungfrau, një mal shumë i vështirë, ndoshta është njëri pi maleve se i ka akullnajat më të mëdha në Evropë. Çfarë kënaqësie ndjeni për me dalë në për Alpe? Du me ditë vetëm këtë, se unë jam larg kësaj, domethënë. Nuk është një sport, është një sport. Por kënaqësia, du me ditë vetëm kënaqësinë. Është një sport shumë i mirë. Po. Është tep adrenalin. Mm na shumë herë përdorim një thanje, këto Alpet e nalta shka janë, e, krahasohen me fushbeteja. Po. Do më thonë, ku ti mësysh Alpet është sikur mu nis në fushbetej. Po. Mirë po, duhet me dit edhe me njerëz si je me ta, me pas besim, a di se do më thonë shumë herë kemi jetën e njëri tjetrit në dorë. Edhe duhet me njoft mirë shokin, duhet me na jemi kun, do më thonë që kem funksionu një katëshe shumë e mirë, se e kemi njoft mirë njëri tjetrin, e kemi ditë sa mundet njëri sa mundet tjetri, e, për që ta dhe jemi kun shembull jo veç për diasporë këtu, po edhe për Kosovë, për Shqipëni jemi kun shembull qysh kem funksionu e qysh funksionojmë si grup. Po. A di se as kem pas inati me njëri tjetrin, as, do më thonë, që kjo edhe ka bo si kem ecë shumë. Kemi arrit nashta me i kap e, gjitha këto male si i përmendim, na nashta jem të parët si kem kap kaq shumë male e, vet, pa ndihmën e kërkujna. Okej, okay, edhe i pyetje e kam e, Faton. A është rrezikuar ndonjëherë jeta juaj në këto misione? Po shumë Dhe herë. nëse po, Shumë cili herë. ka qenë rreziku më i madh? Shumë herë. Po kanë qenë disa raste, po në du mu nalë të rasti im konkret që më ka ndodhë me 2 mars të këtij viti. E, ishim duke ngjit malin Alphubel, e, jo, Allalinhorn. Allalinhorni është një mal në Valis, edhe ka lartësinë 4027 metra. E, aty, du më thonë, për herë të parë, e, kom ra në qamje të akullnajav, Gletscherspalt të thirrën. Po, që mund më konë shumë thellë. Po, su kom pa fund. Do më thonë, në kom ra dej në 12 metra, se kom pas distancën 15 metra pej kolegës, Po. edhe në mes e kom pas edhe, do më thonë, dikun 12 metra e kom pas një nyje të lidhne, për shkak të frenimit, në rast se tamon si ndodhin këto, nyjet e nalin, do më thonë, frenojnë, nuk e nëshojnë me fuqi të madhe. Aty kom ra në 12 metra. 12 metra kera? 12 metra kom ra. A e lëndu? E, jo, ka qenë shumë interesant. E, as një grith kum nuk e kom pas. Aty janë përgatit, do më thonë, kanë ardhë tre helikopter. Se ku kanë lajmëru kolegët si janë kun jashtë si a din e kanë thirrë Regën, edhe ata e kanë ditë si nuk se zakonisht në këto raste nuk pshton njeri. Mm -hmm. Po na në alpinizëm i përdorim do thanje. E kemi një shprehje thojmë duhet me dështu ma shumë se sa dy faktorë për me ardhë deri te një aksident ose te një aksident qoftë edhe me fatalitet. Mm -hmm. E përderisa nuk dështojnë dy faktorë, atëherë janë gjasat ma të vogla për E unë isha i përgatitun, domethonë me të gjitha rregullat. Edhe kjo edhe më pshtoi. Në qoftë se këtu ndodh diçka, larg qoftë, në këto momente që je duke bërë këtë foto, edhe ke një problem shëndetësor apo ku di unë ti apo shoku jot, telefoni besoj nuk punon këtu, apo jo? S'ka valë. Apo po, telefonat të lartë, unë kam shku nëpër malet e Alpet e Glarusit. Për emergjenca, për emergjenca, shka janë edhe se s'ka telefon në rrjet, është i përdorshëm. Për emergjenca është i përdorshëm, po, ashtu ë? Po. Pra, po zakonisht është shumë interesant se nëpër male përpara ku ja kemi nis e, me dalë Alpëve, nuk ka pas rrjet edhe qaq shumë. Po kohën e fundit tash për shembull unë herën e mram rash 12 metra në çamje të Akullnajave. Në 12 metra e kam pas e, 5G full telefonin. 5G. 5G. Domethonë jem kun dikun 3800 metra ku kam dalë. Unë kam dalë malet e Alpet e Glarusit me helikopter kam dalë, atje s'punon edhe telefoni fare. Ja, dëm, përpara nuk ka pas, tash ka shumë. Aty Tashi, më, isha në shpallë të Tashi ç'a ndodh? Nëse diçka ndodh një aksident, kë merr në telefon ti? Si si ndihmon po, vetë? Regën, zakonisht Regën. Regën. Sa minuta i duhet? A vjen Rega direkt? Po, direkt vjen. A është në dispozicion? Po shumë, për qëta edhe e kemi, kjo është një përgatitje edhe psiqike. Mm -hmm. A din se të nimon, se ti e din. Ku më ka ndodhë mu aksidenti i mramë, si po. kesh në këtu, po. ka bo dikun 45 minuta marë, po kjo kun tjetër, tjetër rast. Se o duhet mu përgatit, domethonë, me ekip mjekësore, me, me ardhë tamon të kompletum, po. se ata e kanë ditë si... Që me ta dhënë ndihmën aty në vend? Po. Po. E, po zakonisht vinë shumë shpejt. Reka, ata që vinë, janë edhe ata alpinistë, pa janë specializum? Ata janë krejt specializum. Janë specializum, janë alpinistë edhe ata? Po, ata se vinë janë specializum. Okay. Për qëta din e kemi një, kjo është për psiqik, po, nimon, po, po, nimon po, shumë. Të ndihmon kur e din që e ke një person po, që të vjen direkt, është po, realisht. Po, kurrfarë problemi. Të ndihmon shumë, po, po absolutisht. Po më varet edhe kjo, më varet në çfarë mali je, domethonë më varet prej kohë. Koha me kone keqe, Po. nuk vjen s'mundet as rega me Faton, e, para se të dalim te talenti se minutazhi s'na lejon shumë. E, a ke al, alpinizëm, a je marrë me alpinizëm jashtë Zvicrës diku? A ke dalë në një mal tjetër, në një alp tjetër jashtë shtetit zvicran? Zakonisht, zakonisht veç në Kosovë dhe në Shqipëni po. Tjetër kund jo. Në Kosovë në Shqipëri, e? Po. Cilat maje i ke arritur në Kosovë në Shqipëri? Po në Kosovë i kem arrit shumë maje. Po. Po. Në Shqipëni e, e kemi arrit... Pra ti e marrë, para se marrë në Zvicër me alpinizëm, apo jo? Po, po, e, domethonë... Qysh, me kohë e ke pas pas. Na jemi, na jemi të lemë të rritë. Imerin edhe Kujtimin i keni njohur në Zvicër, apo qysh atje poshtë? E jo, këtu në Zvicër. Këtu në Zvicër i keni po, dytë. Okej, poshtë ke pas shok tjerë për me arrit majt, apo jo? Poshtë, po, zakonisht, domethonë me kushëri, me familjar. E, në Shqipëni e kemi kap vjet në verë, e, malin Ragam. Një mal, Ragam? Po, një mal shumë interesant. Po, mali Ragamit është... Edhe sivjet në dimën i kemi ngjit me Imerin jemi kon edhe po. me një grup alpinistësh nga Kosova, i kemi ngjit grykat e hapta me 2625 metra, i cili ka qenë edhe mjaft sfiduese.